Ol Mahaxhiu është shpallur mbrëmfituese e edicionit të 47 të festivalit Kosovarja Këndon. Juria profesionale në përbërje Sami Piraj, Nazmi Aliu dhe Besa Luzha e ka pasur të vështirë të përcaktohet për tri konkurentet më të mira, marë parasysh vlerat e prezentuara në këtë festival. Vendi dyti takoj Irina Kurtishin, ndërsa vendi tret Loresa Zeqirit. Pas shpallet si me e mira këti festivali, fitusja Al Mahaxhiu e ka vlerësuar këtë çmim duke thënë se këtë ka arritur falë për krajës e familjes dhe orkestrës. Ja zakonisht mirë, ndihem shumë falënderuese për çmimin e parë, falënderoj së pari familjen për mbështetjen, jurin, gjithashtu edhe orkestrën për punën e palëtshme. Faleminderit shumë. Në Kosovare këndon, është hera e parë që marr pjesë po. Në këtë festival krahasri vendeve të para u ndan edhe shpërblime tjera. Klubi i gazetarëve Aki Prava, çmimin tradicional Skënderi Drizi, ja ndau këngëtares Rina Kurtishi, ndërsa me çmimin special Nezmie Pagarusha u shpërblye këngëtarja Djellza Halimi. Kjo e fundit e ka vlerësuar si nder marrjen e këtij çmimi. Me të vërtetë është një ndjenjë shumë e mirë, sepse mora çmimin e emrit më të madh të muzikës shqiptare. Është kënaqësi kur vlerësohesh nga një juri profesionale. Edhe pse për mua është hera e parë që tani po marr pjesë me një muzikë të zhanrit popullor, mirë po me të vërtetë ka qenë një shtytje shumë e madhe për mua që të vazhdoj akoma. Këtë vit ky program në organizimin e profesor Astrid Mustafës dhe udhëheqjen artistike të fitim bytyqit solli cilësi e konkurrencë të denjë mes garuzve të cilët morën vlerësimin profesional të jurisë së festivalit. Patëm rastin me dëgju zëra bukur, këndim mjaft mirë prej vajzave, këngë me vlera shumë të mëdha për do të thotë të përzgjedhura nga thesari i këngëve popullore. Dhe vjen mirë që jam në mesin e jurisë për këtë ngjarje kaq speciale, sepse ka 47 vite që ky festival e ka pas një mision të jashtëzakonshëm në kohë shumë të vështira, kur vajzat cilu atëherë nuk kanë qenë bashkë të lira me dalë dhe me këndu në skenë, sepse janë paragjiku, janë kritiku shumë edhe ka pas të më thonë nevoj për një festival për me i mbështet edhe me i përkra, kurse sot ju gjitha jeni të lira, këndoni në për ngjarje të ndryshme, por ky festival vazhdon ta vlerësoj zërin e gruas në këngën Shqipe dhe kjo është një gjë shumë e bukur të cilën besoj që do ta vazhdojnë organizatorët e do ta pasurojnë edhe më tutje. Pashtë i ne si juri, kemi pas një detyrë shumë të shtirë, me zgjedh 3-4 këngët më të bukura prej gjitha vajzave, nuk ka qenë shumë e letë, por shpresojmë që e kemi bërë këtë detyrë me nderë dhe me përgjegjësi, dhe do të pajtohen edhe vajzat, do të pajtohet edhe publiku me vlerësimin tonë, të cilin e kemi mbështet në disa kritere. Kemi analizuar edhe anën ritmike, edhe intonacionin, sigurinë e këndimit, por edhe shprehjen emocionale, lirinë në skenë, rrjedhën, pra një kombinim, sepse kënga është një ndër format më të përsosura në muzikë, e kur është fjalë edhe për këngën Shqipe, aty pastaj shtohet edhe bukuria dhe përgjegjësia. Me mirënjohje të veçantë për kontribut underuan edhe kompozitorit e njohur Fari Beqiri e Zeqeria Ballata. Edicioni si i vjetëm i këtij festivali ishte planifikuar të mbahej më 28 nëntor, mirëpo tragjedia që shkaktoi tërmetin në Shqipëri pikërisht në këtë datë bëri që në shenjë solidarizimi dhe në respekt të zisë kombëtare të shtyhen për datën e djeshme. Festivali Kosovarja Këndon dhe 10 aktivitete të tjera kulturore, rinore e sportive.